kjo nuk është hera e parë që drejtuesit shtetëror po ballafaqohen me dilemën nëse duhet të hapen shkollat ose jo gjatë periudhës së pandemive. Gjatë pandemisë së gripit të vitit 1918, edhe pse bota ishte një vend shumë ndryshe, diskutimet ishin po aq të ndezura. Kjo pandemi vrau rreth 5 milion njerëz në të gjithë botën, përfshirë 675.000 amerikanë para se të mbaronte. Gjersa shumica e qyteteve mbyllën shkollat e tyre, tre vendosën t'i mbajnë të hapura: New York, Chicago dhe New Haven, sipas historianëve. Vendimet e zyrtarëve shëndetësor në ato qytete bazoheshin kryesisht në hipotezën e zyrtarëve të shëndetit publik, se studentët ishin më të sigurt në shkolla. New Yorku kishte pothuajse 1 milion fëmijë shkollor në vitin 1918, gjersa rreth 75% prej tyre jetuan në banesa të mbipopulluara, shpesh jo sanitare, sipas një artikulli të vitit 2010 të raportit të shëndetit publik. Për studentën nga rrethinat e qytetit new-yorkez, shkolla ofroi një mjedis të pastër, të ajrosur mirë, ku mësuesit, infermierët dhe mjekët tashmë praktikuan inspektime mjekësore të plota, shkruan artikulli. Studentët nuk u lejuan të mblidheshin jashtë shkollës dhe në rast se ndodhte një gjë e tillë, duhet të raportoheshin menjëherë te mësuesi i tyre, sipas Markle Copeland.